Përfundim makro Schengen shqiptar, ndërkohë që kryeministri dhe Tirana zotare flasin për mini Schengen ballkanik. Faleminderit. Unë po të takojmë me kryetarin e PD-s, me liderin e opozitës zotëri Lulzim Bashën dhe pozitë e opozitë në të dy anët e kufirit, kuvend dhe qeveri, do të bashkëpunojmë në mënyrë që Kosova dhe Shqipëria të jenë në nivel të detyrës jo vetëm zyrtare, por edhe historike për qytetarët tonë, të cilët, siç e dim, janë edhe me varfrinë më të madhe, edhe me papunësinë më të madhe, jo vetëm në rajonin tonë. Pra është obligimi ynë si politikan, kudo që jemi, tërkohën të jemi në shërbim të qytetarëve, edhe të Kosovës, edhe Shqipërisë, për të ngritur dinjitetin dhe mirëqenjen e tyre. Do ta falenderoj kryeministin e Kosovës për vizitën në selinë e Partisë Demokratike. E sigurova se për Partinë Demokratike dhe Opozitën e Bashkuar, prioritetet e bashkëpunimit me Republikën e Kosovës janë të qarta dhe ne do të bëjmë gjithçka për të ndihmuar në tregtinë e lirë, në integrimin ekonomik të Shqipërisë dhe të Kosovës, për të dhënë shanse për punësim qytetarëve tanë, në veçantë rinisë, për të ndalur shpopullimin që është produkti drejt për drejt i korrupsionit dhe i kapjes së shtetit nga krimi i organizuar, sikundër edhe për angazhimin ton sot dhe nesër për të vazhduar fuqimisht mbështetjen nga Republika e Shqipërisë për Republikën e Kosovës, për njohjet ndërkombëtare dhe për antarësimin e Kosovës në organizmat ndërkombëtare, sikundër edhe për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Kryeministri Kurti, qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës dhe qytetarët kosovar, qytetarët e Republikës Kosovës mund mbështeten, siç janë mbështetur deri më sot, plotësisht tek Partia Demokratike, tek Opozita e Bashkuar, për të dhënë çdo ndihmë dhe për të marrë çdo vendim që do të mbështesë objektivat e tyre sot në opozit dhe nesër kur qytetarët e Republikës së Shqipërisë na besojnë qeverisjen e vendit me votën e lirë dhe të ndershme. Ju faleminderit. Ju faleminderit shumë. Apo. Ja një moment, se po... Pa. E lërgoni pak që të majhë?